Got me super lampert joint. Spray, spray, pull up and fuck up the place. Wait, wait, you can have that bitch, I got two on the way. Spray, spray. Got me super lamp. Charlotte, mon plan. Kam shtu jam dobrej grus, mon plan. Qo thumë, mon plan, jam dobrej grus? Jam dobrej grus, nuk ma një hish për ta. Dig, Cartier sheets, fucking my outfit. Stopo muzika! Alo? Po ku je, mole? Po zemë, mole? Po kam njohë që të presë në shpi! Urgjent për 10 minuta të kesh ardhur, atë mos kemi lafe bashk! Janë gjithë të punë për të bërë, pse vetë mund të t'i bëj? Do vish, do lash enë, do lash robat, do lash djarë... Po zemë, nuk bëna. Ku hi ja plak? Gruja mërë burë, sa që kemë shpika me a fërë vëndër, vish më shkofsha. Ti zemë, muzika të lotëm. Leda, e di që kam gabuar. Mos e shqit trupin të, Leda. Kam motër. Leda, këthejmë në një zemër që të do. Laj, laj, kryci rosa. Laj, laj, me kryci rosa. O sa po kur kërci një gosa. O sa po kur kërci një gosa. Yo, hola, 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 okay, hola. You see a bad bitch coming through ya, what the hola? I'm in that new me and new where I'm